Jo keq deri tani, kemi za ca levre këtu. Jemi një pesë peshkatar. Sot e ka një mirë. Nuk ishim mundësi të filmonim në kohën që e zinim. Isha vetëm në ato momente. Të gjitha i kam zënë unë. 7 levrek. Ja, pëthuj se të gjithë një gjallë. Tundra. Levrek i egrë këto për qefë. Shpresem zem dhe tjerë. Qofse do zem, do i filmojmë dhe ata. Valeria, si mera pije kalla të psare, ma. Ne. Τώρα φάγανε πριν καμία ώρα λίγο και ένα τώρα το πήρα πριν κανά δεκά.